Shkues të nderuar, hëmimbrëma në emisionin e drejt për drejt debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Periuda pas zgjedhore, në veçanti afati kohor i mandatarit Nikola Gruevski për formimin e qeverisë së re në Maqedoni, po zhvillohet në një atmosferë tetë të brisht të çështjes së sigurisë në rajon dhe paralajmërimeve për ndryshime rëndësore të gjeopolitikës rajonale. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, në opinion, disa herë ka paralajmëruar ndryshimin e kursit të administratës së tij në disa vende të botës, ku me theksë të veçantë ka theksuar Ballkanin dhe funksionimin e Aleancës Veriatlantike. Ekspert për çështje të sigurisë ndërkombëtare theksojnë se ndryshimi eventual i kursit politik të Washingtonit në Ballkan lë vend për një ndikim më të theksuar të Rusisë. Incidentet në Bosnjë, Malë të Zi, Serbi e Kosovë flasin se diçka po lëviz në rajon. Dhe në gjithë këtë atmosferë jo të sigurt të sigurisë në rajon, Maqedonia po merret me problemin e saj thelbësor, formimin e qeverisë. Në javën e fundit të afatit kohor për formimin e qeverisë në Maqedoni, mandatari Nikola Gruevski nuk ka asgjë të sigurt në duart e tij. Se si reflektohet çështja e sigurisë rajonale në politikat në Maqedoni, sa është ajo e gatshme të sfidojë me to dhe a do të kemi deri në fund të kësaj jave qeveri në Maqedoni, do të bisedoj me panelistët e mi të ftuar në argument. Nazmim Aliqi, profesor universitar dhe ekspert për çështje të sigurisë, Muhamet Halili, ambasador, Bashkim Selmani, profesor universitar dhe Hasim Murtezani, magjistër për çështje të sigurisë. Mësafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argument. Profesor, ashtu edhe si që theksoj emisionin do të adajmë kushtimisht në dy pjesë, ku në pjesën e parë do të flasim për çështjet e sigurisë në rajon vis-a-vis në Maqedoni dhe pjesa e dytë formimin e qeverisë në Maqedoni dhe a do të kemi deri në këtë fundjavë qeveri të re. Por fillimisht, a mund të na thoni se kujt i dedikohet kjo pasiguri e tërësishme në rajon, duke filluar me situatën e brish në Bosnë, Hercegovinë, në Serbi, në Malë të Zi, Kosovë, po këtu nuk mund të anashkaluat edhe Maqedonia? Po në kronologjinë e zhvillimeve politike dhe të sigurisë në botë, në këto 25 vitet kuptohet se ka pasën oscilime, ka pasën çështje shumë të sigurta, po ka pasën edhe të paqarsi. Nëse kemi parasysh periudhën e vitit 1989 me rënimin e murit Berlinit dhe gjitha ato çështje që janë zhvilluar lindje perëndim, mendoj se atëherë bota ka shpëtuar prej një kataklizme të rrezikshmërisë shumë të madhe, pra ka qenë një fat shumë i madh se në atë kohë janë me gjithatë në gjitha ato trazira, në gjitha ato paqartësira, në gjitha ato sfida për çështjet e sigurisë, janë gjetë momente që tavolina ta ketë kuptimin e vetë. Para mendoni ju se 50 vite ndarje e botës në dy bloqe, bloku kapitalist, bloku socialist, me gjithat angazhim të tyre për balafaqim ose për ekuilibrim, po që kanë pasë një ekuilibrim shumë të dëmshëm, para mendoni ata kanë bërë gara në armatim për të ekuilibru paqen. Tash bota është e rëndume me ato armët e rana që mund të themi se bota është e ngarkume me borlog armësh që në momentet caktume sfidona, kryon edhe elementet të pasigurisë. Me gjitha të kreret botëror, pra kemi fjallin këtu për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për Federatën Ruse, për në këtë trekant shpatjetër për situatën tonë në Ballkan, dhe duhet të fusim edhe Turqien, pra që bëhet një trekant shumë i koordinum, të cilët me sigurinë agendat e tyre prapë dominon projekti paqësor, dominon projekti për zhvillimin e dialogimit mes shteteve aty ku ka paqarsi, se elementin e ndërvashmërisë për çështje të mira nuk mund t'i shmangën, sepse shtetet janë të ndërvara mes veti, pa dhe Ballkani o pjesë atyre shteteve, pa dhe Maqedonia o pjesë atyre shteteve në bashkëpunim regional. Mendoj se e gjithë kjo pra jep një porosi se nga njëherë këto zhurmët që zhvillohen në arenën ndërkombëtare, mendoj se prap prej samitin samit rrjedhin me një kronologji të qartë që japin porosi, e siguria dhe për këtë do të rrjedhin dhe një samit i NATO-s, do të rrjedhin dhe një samit i fuqive të mëdha, thamë Federata Ruse, Shtete Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, që të gjenë ato pikat e ekuilibrimit paqësor,
sepse ajo në vlere për bashkët. Zotri Mohamed, nga aspekti i diplomacisë, a mendoni se janë të rastishme incidentet, burgosja e disa qytetarëve në Bosnjë për terrorizëm islamik, incidenti më aktual i trenit në mes Kosovës dhe Serbisë, dhe të gjitha këto incidente apo zhurmë, siç i quajti profesori, u bën në prag në vigjilet të inaugurimit të presidentit të ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është ende Ballkani një pozitë evolishme për të eksperimentuar superfuqit botërore? Unë mendoj se në Ballkan ndre ka disa procese që nuk kanë përfunduar tërësisht. Kosova u shpall shtet i pavarur, edhe njifet me mbi 100 disa vende tash. Mirë, por megjithatë ka vende të cilat nuk e njohin ende, për shkaqe se në vendet e tyre edhe ata e kanë atë problem. Duke marë Çekoslovakinë, Rumaninë, edhe ata ka në Spanjën, kombe që jetojnë atyje që e kërkojnë nisën e tyre. Po kemi edhe proceset paru mullaksuara, si që është ende paqartësia e marveshës të Dejtonit. Ja, ishte rasti me dotikun i cili shpreht ambicjet e tija që të bëjnë një shtetë sërp të mëvecishëm, edhe marveshja Dejtonit të bije poshtë kretë. Dhe të gjitha këto ambicje, mës shumë të mendoj se u shqyën gjatë fushatës parazjedore në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse çdo kush bënd të logarinë vetë. Ata që i kishin tradicionalisht marrëdhëniet e mira me Clintonit dhe administratën e Bushit për para, mendonin se do të fitoje Clintoni dhe favoret do të shkojnë për arsye se një pjesë e madhe veçanërisht diasporës shqiptare në Amerikë, po edhe në të gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët, Clintonët kanë pas një përkraje të madhe dhe një adhurim të posaçëm. Pastaj ka pas, thashë thëma, të cilat institucionet të ndryshme i kanë lëshuar, si Proba Baloni, një pjesë e migracionit sërbë doli se kinse presidenti Trump nuk dhe ta përkrajë më Kosovë, po ta përkrajë në Sërbinë, gjë që ajë më vonë e dementojë, po në logaritë ati ka pasë edhe shumë gjëra të tjera, që ajë njëherë i dementonte, pastaj në një farë mënyrë thoshte se mund të korrigjohet e kështu me radhë. Në gjithë këtë amulli situatash, edhe në gjitha këto lëvizje, veçanërisht pas aneksimit të Krimes nga anë Federatës Ruse, edhe luftës së shkaktuar në Ukrainë, se rezultati asaj se një pjesë ukrainasve ishin pro-rusë dhe një pjesë pro-perëndimor, lindën fërkime të ndryshme, të cilat mund të ilustrohen në atë që një diplomat amerikan, George Kennan, në 26-ën ka thënë se Bashkimi Sovjetik, të është Federata Ruse, nuk ka besim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të marrë Bashkimin Sovjetik në sy të përkujdesur, sepse ai është gjithnjë gjendje të bëjë edhe veprimet papritshme të aneksimit ose situatat papërqyeshme. Në këtë aspekt, tash kemi situatën në Ukrainë, ku BE-ja i shpalli sankcionet kundër Rusisë, sepse e pasë politika e saj nuk është ai që duhet jetë. Dhe dyta, mbështetja SBA-ve Krimes, në bazë të doktrinës Trumanse, të gjithë popujt që duan liri, është qëllime dhe politika SBA-ve që ti mbështesë.
Zotri Bashkim, përveç këtyre lëvizjeve verbale të deklaratave, shtypi shkruante edhe për lëvizje konkrete të ushtrisë, të stacionimit të trupave të NATO-s në territorin e Polonisë, në kufi me Federatën Ruse, por edhe jo lajmi i konfirmuar të ekzistimit të forcave ushtarake ruse në territor të Serbisë. Nëse të analizojmë historikun e zhvillimit të shteteve, pra nuk kupton siguria nacionale dhe siguria ndërkombëtare, është fakt që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një strategji jashtëzakonisht afatgjate, përse përket mënyrës së funksionimit, si dhe agjendës përkatëse. Është fakt që unë kam një bindje tjetër për arsyes se zgjedhjet e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës thjesht ju përgjigjen botës, e cila gjithmonë ka pas tendenca negative për zhvillimin e shoqërisë dhe zhvillimeve globale, një ndër ato identifikohet edhe Rusia. Pikërisht ato situatat lëvizëse, ti themi, qoftë të nivelit diplomatik, nivelit politik, por edhe mënyrës funksionale të tjera, unë kam bindjen se bota ka ndryshuar që me 11 shtator të vitit 2001, e cila ndryshoi tiparet e demokracisë funksionale, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës arritën dhe patën shumë suksese për t'i demokratizuar dhe për t'i udhëzuar në shoqëri civilizuese të gjitha shtetet e tjera. Mirë po fatkeqësisht nuk arri maksimumin që duheshte, dhe tani sikur më tepër këtë eufori që po krijohet tash brenda raporteve ndërshtetërore ndërkontinentale, pikërisht janë keqdasit e zhvillimit të shoqërisë njerëzore dhe u japin kahje të këtilla. Sidomos nëse shkojmë në nivelin e sigurisë, është fakt që ka disa programe të përbashkëta në nivel të armatimit ose trajnimeve, ushtrimeve të tjera të armatosur dhe këshumë rrath, dhe bota ka kontinentet veçanta të cilët në bazë të konventave ndërkombëtare kanë trajnimet e tyre ku ka dyshime eventuale siguri dhe këshumë rrath. Por mi dhe të duhet them që nuk ka nevojë që ne të rrezikohemi psikikisht njerë, sepse luftrat në kontinuitet janë të përfunduara, por më tepër kemi rrethanat të cilat krijojnë një pasiguri psikologjike tek njerëzit, çfarë do të ndodhë sot. Dhe pikërisht ne, nëse parashtrojmë këtë pyetje se çfarë do të ndodhë nesër, eventualisht edhe në të ardhmen, pikërisht janë sistemet terrorit psikologjik që faktikisht këtu është edhe qëllimi esencial, për arsye se luftrat e hapura tani më kanë ngelur në histori, për arsye se mbas analizave që është bërë, bota disponon shumë armë bërthamore, dhe rase do të vinte që këto armë të vini në përdorim, atëre tërë njërzimit dhe të shkatërohështë 13 herë. Dhe me dhe në shkustatu që kjo që është që nuk do të ndodhë. Tani është ajo e nivelit të kësaj natyre, që do mos duke ditur që jo vetëm Rusia, por ka dhe shumë shtetet e tjera, të cilët në kontinuitet janë të interesuara për të riparuar kufit eventual dhe bën shumë investime ushtarake për të arritur këto sinimet e tyre, mirë po duke e ditur edhe në mbështetjen e shteteve të cilat u krijuan kohëve të fundit dhe në të kaluarën, gjithmonë ka pasur hapësira për debate, sepse ju jeshin një ndër ato është edhe vetë Ballkani, që edhe paraforësit tonë përmendën, sepse shumë procese të nivelit të ndërkombëtar nuk përfunduan drejt dhe saktësisht ashtu siç ishte para parë. Po ashtu nëse do mbështetim edhe të analizat e Karl Deutschit, është një analist i cili i ka përparë tërë politikën, dhe me thonë, amerikane dhe ato botënore, se si do të zhvillohet strategia eventuale në të ardhme dhe sa do tjetë rrezikshme. Po ashtu edhe këtu ka disa sfida, me të cilët Ballkani është veti interesuar të shfaqë situatat të këtila, pikërisht është Serbia, jo cila nuk kontinuitetë, dhe unë besoj që kjo është më tepër një avanturë e këtire shteteve, sidomos e Serbisë, që të provokoj situatat këtila dhe të kenë një ide se mund ndodhë Amerika e papritur dhe të ndodhin dhe situata më të rrezikshme, por mi dhe ato nuk do të mbështetemi në këto situata, për arsye se agjenda e strategjisë politike ndërkombëtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne themi të drejtat e brezit 8 që në parapar, dhe këto janë programe me të cilët me vetë zgjedhjen e presidentit Trump, tani më Amerika zgjodhi një person me të cilën është shumë normal, si që kanë gjitha shtetet e tjera. Mirë po, a i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës të kenë një personalitet, u thëmë po,
është koha dhe momenti duhur që edhe Amerika të flasë në gjuhën e gjitha shteteve të tjera që janë kundër principeve civilizuese dhe demokracisë së fuqishme në botë. Zotëri Ansim, incidenti më i freskët është incidenti me trenin mes Serbisë dhe Kosovës. Jo radhëherë përmendet të bëhet një komparacion i aneksimit të Krimes nga ana Federatës Ruse dhe rreziku eventual që ekziston për Mitrovicën. Vizavi kësaj gjendje, pyetja ime do të jetë kështu: se sa vendet e rajonit janë të gatshme që në mënyrë të mbështetshme të ruajnë paqen dhe sigurinë? Fillimisht do kisha thonë se me fushatën parazgjedhore që ndodhi në SBA, një parahyrje, ta them për pjesën asaj, një pjesë e madhe shqiptarve mendoj se atë simpatin ndaj kandidatit demokrat zonjës Hillary Clinton e kishin vetëse publike për shkak të historisë ish faktikisht kryeminist, ish presidenti të SBA-s zotrit Clinton që bëri për Kosovën vitin 99, dhe kjo simpati ishte vetëse publike dhe dukshme. Me gjitha ato, sistemi demokratik i ka këto mundësi që në pushtet të vinë gjitha ato të cilët realisht janë të përkrahur me votat e qytetarve, dhe kjo demokraci u manifestu në SBA. Ajo që ishte dilematike ishte çështja e zotrit Trump sa i përket qasjes së Ballkanit dhe influencës së SBA-s në Ballkan. Unë mendoj se politika e SBA-s ndaj Ballkanit, konkretisht ndaj shqiptarve, do jetë e vazhdueshme, sepse Donald Trump si kandidat republikan, rast se i shohim historikun e kësaj partie, në vitin që qeveriste zotit Bush, shqiptarët përjetuan dy momente historike më të mëdha. Ishte pavarësia e Kosovës, që u njoh nga kandidati republikan zoti George Bush, dhe ishte andërsimi i Shqipërisë në NATO. Dua të them se politika e Donald Trumpit dhe politika e SBA-s ndaj Ballkanit do të jetë permanente dhe do të jetë e njëjtë sikurse ajo që ka qenë vite të tëra, mendoj nga para arsit dhe rendësit e zotrit Trump. Ne edhim shumë mirë se politika dhe hartimi politikave të SBA-s nuk janë politika hafaqshkurta, ato janë politika hafaqgjatë të cilat hartohen dhe kryesisht nuk varen nga vetëm nga presidenti i SBA-s, po ajo politik dirigjohet nga sistemi amerikan, nga politika amerikane, e cila në shumë të në rasteve din edhe të kontrolloj presidentin amerikan, dhe si e tillë mendoj se nuk do ketë ndryshim ndaj qasjes shqiptare dhe ndaj Ballkanit. Kur jemi te çështja e Kosovës, mendoj se treni i cili ulë shua nga Serbia, zdo mend se ka pasur përkrajen indirekte të Rusisë, si ku shqiptarët e Kosovës patëm përkrajen të NATO-s për të dërgu forcat e sigurisë në kufi, dhe mendoj se e gjithë kjo është dërë gana e Serbisë për një mundësi politike për shkak të afrimit të zgjedhjeve presidenciale që i kanë ato në Serbi. Dhe gjithë kjo ishte një poentim politik për të treguar se ne nuk jemi shkputur nga ideja se Kosova është e jona, po në fakt mendoj se është poentim politik dhe s'ka të bëjmë me një rrezik real të sigurisë për Kosovë. Zoti profesor, pas investimeve disa vjeçare të politikës amerikane këtu në Ballkan, a mund të pritet që mbrenda NATO-s të bëhet ndonjë ndryshim rëndësor dhe që Ballkani të mos jetë në prioritetet e administratës së re, kur ne vetëm të lidhim tre marrëveshjet ndërkombëtarisht që kanë ndërprerë konfliktet në Ballkan, është marrëveshja e Rambujes, është marrëveshja e Daytonit, të gjitha këto lokomotivë udhëhecse kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kaç letë të lihet me një? Mendoj se në asnjë mënyrë. Çka do thotë se në kronologjinë e zhvillimeve ndërkombëtare, nëse e morëm Bashkimin Evropian, e kemi marrëveshjen për Thangjellë Çelik që ka qenë pas atë bazamentin ekonomik. Po mandej me marrëveshjen e Maastrichtit ka lindën integrimi politik. Mandej me marrëveshjen e Amsterdamit u shkrijua nevoja që Evropa ta kenë edhe integrimin e sigurisë. Ndërsa kur bisedohet për fizionomin e NATO-s, edhe presidenti i tashëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, këtu nuk ka asgjë kontestuese. Vetëm nëse e analizojmë fizionomin e transformimit të NATO-s në pas viteve të 90. Por mendoni, është një dore e pajtimit,
gjithë dy bloqet të armiqësuara atë shumë, por prej NATO-s, me samitin e Londrës, të vitit 90, ushtridora pajtimit, lindë marveshja, si themi, e partneritetit për paqë, ku shumë më shtetet të cilët kanë qenë të paktit të Varshavës, kanë marrë rukëtim për më buantare të NATO-s. Po njësoj, në këshillin veri Atlantik, edhe Federata Ruse e ka një vend të meritum, që do thotë se ato vijat e bashkëpunimit ndër bashkëmërisë të një superfuqive nuk mund mos sfiduhet, por më thonë edhe Ballkani tash pa tjetër duhet morim pësim nga këto edhe nga bashkimi Evropian, edhe nga NATO, po edhe nga shtetet e bashkuara të Amerikës, se si ngriten vijat e bashkëpunimit mes shteteve. Që thotë se si lëshohet penjë, ose si balansohen marveshjet, ekuilibrohen marveshjet. Që që me këto filmat e moqëm, nuk mund më të, si themi, mbijetoj asë Serbia, nuk mund të mbijetoj asë Macedonia, asë Bosna, po nuk mund të mbijetoj me dhe ne shqiptartë. Na pa tjetër duhet të i flakemi vetë tash aty në veseve tonë atë patriotizmi të rrënshëm. Pra duhet shomin tokë, më thonë në gjetjen e vijave të bashkëpunimit. Më shumë pun pengon kur pun të gjej se ne kemi partner këtë. Është shumë rëndësishme me thonë që e ki partner, po duhet të vetë në pozicioni jonë, se na jemi partner të dikujt, më thonë a jemi argat, ose jemi partner, sepse interesi për të pas dikush tyje në pikën e interesit, ose të fokusohet për një bashkëpunim, edhe e ka rrugëtimin e vetë. Nëse ne nuk jemi taftë si shqiptarë, nëse në të shtetet tona, po edhe këtu në Macedoni, nëse ne nuk i përcjellmi këto hapa për të ndërtu vlera, për me bosh shtet, atëherë normal se dikush do të hekin dorë prej neve, do shta dhe presidenti shtetet dhe bashkuarat të Amerikës, do thotë se një afma me këta, se këta s'po din me bosh shtet. Edhe, pra, ajo që më shumë e rëndësi, më thonë, në to kornizat e bashkëpunimit të regional, pa tjetër ne të faktorizomi. Edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe Macedonia, pa dhe Malizi, se kuptohet e vija Adriatikut, që ka qenë një vijë shumë e fuqishme e NATO-s për të shti shtetet të bashkëpunojnë me zveti, edhe të gjenë atë modelin e vlerave të përbashta për me rujtë paqen edhe stabilitetin këto pjesë, sepse nëse jemi për integrim në NATO, nëse jemi për integrim në Unionin Evropian, atër cilat janë ato vlera tjera të cilat mund të defokusojnë rrugën për të antarësu Maqedonia në Unionin Evropian ose Kosovë e kështë më rrë. Që që mendoj se këto pikat e rrezikut të paqes dobësohen nëse liderët politik të këtyre shteteve ose shteteve ballkanike kuptojnë porosinë e kohës për integrim në Bashkimin Evropian dhe integrim në NATO. Në fizionominë e re të NATO-s mund gjen shumë elemente që mund marrim mësim, të mësojmë nga ato shtete të cilët ndoshta e kanë menduar veten me pushk për luftë mes veti, por kanë projektet më të mira pajtuse ekonomike dhe projektet tjera që po i zhvillojnë në vijat më të mira. Federata Ruse, pa tjetër se do t'i nështrohet edhe e këtu në regullave. Gabimet që janë bënë me Ukrajinën, gabimet që janë bënë ndoshta dhe mbrenda Federatës Ruse, po ndoshta dhe një porosisi si një që i dërgohet Serbijës. Me gjithë se tash diplomacia ruse nuk është ajo para 2-3 viteve. Është një diplomaci shumë ma fleksibile, shumë ma e qartë, dhe është më shumë do me thonë se, sepse edhe ata kanë mësu nga gabimet e vete. Kështu që na duhet të shohmi tash atë balansimin e raporteve të mira që mund të krijohen, edhe që janë, absolutisht nuk janë në dilemë Federata Ruse dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ata nuk do të prishin vijat e miqësisë të tyre si dy superfuqi për Serbien ose për Kosovën, po me gjitha të data do të gjejnë një vijë që edhe këto dy shtete të njofin njëna tjetërën, të zhvillojnë atë vijën e bashkëpunimin ndërqinësor, ndoshta edhe me Bosnën, ju ndoshta keni qenën ma shpejt në Bosnje, unë ishë në rastin e 22 vjetorit të masakrave të Srebrenicës, unë aty pa shumë gjanët që nuk u mendu se kanë me ndodhe njëherë në Bosnje pas luftës, që që edhe sërbet që jetojnë në Bosnje, për edhe që jetojnë në Srebrenicë, ata nuk e dojnë më një Serbi të tillë të konflikteve. Nuk e dojnë Srebrenicën, pa morë parasysh se aty janë paraqitë si kanë dominue me vrasjet edhe me masakrat, po vetë thojnë se ne nuk do të jetojnë me varët, nuk do të jetojnë me vujtjet e njerëzët, dojnë të shofë një Serbi qëtër, një Bosni qëtër.
çështjet lëvizin. Çka do thotë? Ashtu si kanë lëviz te popujt evropian, do të lëvizin edhe te popujt ballkanik. Ndoshta edhe ne do të mësohemi më mirë me njoftë dhe diplomacinë ruse. Më thonë, sepse nuk është diçka se gjithëherë të mendomi diçka se është e keqe kur përmendet Federata Ruse. Shohmi cilat janë ato elemente të cilat në kohën e rend përcjellin porositë e reja. Zotri Mamet, gjithashtu disa herë është paralajmëruar se çështjet, problemet, hallet e Ballkanit, administrata e presidentit të ri amerikan do t'ia lë Bashkimit Evropian. Ju jeni njohës i mirë i funksionimit të BE-s. Do të jetë e gatshme që BE-ja të marrë mbi supet e veta të gjitha problemet e hapura që ekzistojnë në vendet e Ballkanit? Po, diçka më është e ditur se kjo periudhë filloi më një herë me të rjekjen e Bushve edhe Clintonit. Atëherë prioriteti politikës jashtme të SBA-ve ishte që Ballkani t'i takoj si breng Evropës. Edhe pikrisht në kuadër të ISDP-s, politikës së përbashkët të mbrojtjes së sigurisë në Evropë, i gjithë ky region tash është breng e Ballkanit. Jo, këto ditë gjithë sot duket, i kemi bisedat sërbo edhe kosovare në Bruxelles. Që do të thotë se krejt për kujdesja për zhvillimet që bëhen në Ballkan, më të për se 4 vjetë e këndej, janë dhënë si obligim dhe detyrë në Ballkanit. Ajo që është enigmatike deri tash, është enigmatike se ende edhe vetë Amerikanët nuk e kanë zbuluar në tërsi personalitetin e Zotit Trump. Sepse tjetër është fushata parazgjedhore dhe tjetër është realiteti. Gjatë fushatës parazgjedhore ai pati disa deklarime që diplomacia evropiane nuk i cilësoj në frymën e asaj që është realitet. Tha se NATO është një organizatë e dobët, por tha se vendet të cilat janë anëtare të NATO-s duhet të arritin buxhetin. Se po që se ata nuk e arritin buxhetin e ushtrisë, atëherë NATO e bët organizatë jo efikase. E dyta, pse NATO-ja i ka rikthyer një pjesë të makinerisë ushtarake sot në Evropë, pikrisht në Evropën qendrore dhe të mesme. Pikrisht nga ajo që ka thënë edhe Kenan, se duhet të mbash në shënjestër Bashkimin Sovjetik, sa tash është Federata Ruse, sepse ajo është në gjendje të bëj kësi veprimesh. Edhe ata, që të mos vi edhe njëherë të okupimi i Çekis, i okupimi i Slovakis, okupimi i Hungaris, që ka ndodhë 56-ën, 68-ën, që mos i rikëthe edhe njëherë shtetet Baltike, Federatë Rusë në gjyën e vetë, NATO-ja e ka këtë si një vështrim, si qëllësi afatgjate në këtë teritor. Dërsa Ballkani, vetë sekretari i shtetit amerikan deklaroi se ne si Maqedoni jemi aty në kufirin e zjarrit midis lindjes edhe perëndimit. Mirë po, historikisht kjo pjesë e Ballkanit i ka takuar interesit perëndimor. Tash, a mund të bëhen ndryshime masive në politikën e jashtme? Ajo është pa mundshme. Ndryshimet vogla do të bëhen, edhe vetë ka bërë. Ja, presidenti Amerikan para dy ditëve deklaroi se takimin e parë do ta bëj me kryeministrin britanik e May. Ne, se premten, kur është? Takimin e dytë do ta bëj me kryetarin e Meksikës. Edhe para lajmëroi se do të arrinë negocojë
bashkëpunimin në kuadër të NAFTA, bashkëpunit ekonomik Meksik-Kanada, këto punë që i bëri urgjente. Mirë po, ende shumë letra ka për të hapur. Me siguri se do të ketë summit, për arsye se Putini atë ka kërkuar, Trump-Putin, po e nuk do të bëhet shpejt, sepse çdo summit sovjeto-amerikan, ose sovjeto-angles-amerikan, prej 23-shën të Iran, 25-as Jaltë, Potsdam 25-as, kanë pastaj summiti Reagan-Gorbachev, Carter-Brezhnev, kanë ose Kennedy-Rushchev, kanë mbaruar me marrëveshje konkrete. Edhe ky summit nuk mund bëhet për 2-3 ditë për arsye se ekipet punojnë për ndonjë marrëveshje. Ajo marrëveshje, sipas mendimit tim, duhet të jetë ulja e fërkimeve midis SBA-ve edhe Federatës Ruse, sepse doktrina Kissinger-Nixon ka qenë që sa më gjatë të mbajsh bashkimin sovjetik, gjithsesi tash Federatën Ruse, jashtë luftave, ajo është më e dobët. Sa më tepër luftat ketë, ajo bëhet më e fortë. Edhe gjithnjë doktrina ka qenë, doktrina detantit, që të bisedohet gjithnjë me rusët, që ata mos të hynë luftë, po të bisedohet në basë agendës amerikane, jo në basë agendës ruse, edhe në fund të vije dritë në shkrimi ndo një marveshje, si ka qenë salti, marveshje për kufizimin armëve. Po, profesor, a mund të nështoni si pashu se ku është interesi i Federatës Ruse për ndo një ndikim më të theksuar në Balkan? Dhe konkretisht në cilët vende? Është fakt që të është po të analizojmë në qovë në nivelin e jashtëm dhe në nivelin e brendshëm, po ashtu edhe Balkanit që e më aktualit që ishtë që e diskutuam, është një moment. Ne shqiptarët du të përqendrohemi në të decenit e fundit, në përshekujt e ne kanë qenë të artha, si ko, por fatkesisht nuk i kemi shfrizuar në atë që në mundësoj faktorin ndërkombëtar, e patë edhe me dështimin e formimit të ushtrisë në Kosovë, patë edhe në Shqipëri, që fatmirësisht u bë antare plotë e NATO-s, mirë po akoma ka dhe shumë sfidat e tjera për të antërsuar në bashkimin evropian. Po ashtu edhe në Maqedoni e Shqipëni që shpërndodhë një situatë e papëlqirë, unë mendoj që rënjët slave, fatkeqësisht, kanë një qendër të përbashkët, që në kontinuitet dhe në histori kanë përcjellur çështjen shqiptare. Mirë po, a do të vazhdoj kjo? Ju garantoj që do të vazhdoj, për arsye se të vetmet elemente, më shqetësoj edhe mbrëm kish disa informacione, sidomos nga çështja izraelite, bënte një krahasim, domethënë Kosova muslimane dhe serbët krishterë, tani më janë shumë afër një plasaritje të mundshme dhe fizike. Do të insistoj edhe një herë treni serb që të futet në territorin e Kosovës, paralelisht ajo do të përcjellet edhe me ushtri. Kjo që është një nga indikacionet për ne shqiptarët, valla a jemi drejt për drejt duke funksionuar në linjën të drejta, ajo që është interesin nacional dhe fatkeqësisht drejt tash është dëshmuar që këtire qendrave ne u kemi ndihmuar. U kemi ndihmuar në format të ndryshme, për arsye se edhe në Maqedoni patëm marrëveshjen e orit, patëm mundësi ideale, por jashtë duket një situatë komplet po na përsëritet. Është pjesa e parë. Dhe pjesa e ditë është heshtja e shtetit të Kosovës, që në kontinuitet, pra nuk ngriti zërin e viktimizimit dhe të bëj mënyrën juridike të qartësimit, përse përket të zhdukurve, përse përket dëmeve materiale, shpirtërore dhe kështu me radhë, në përgjithësi nuk i evidentoj drejt dhe mirë, dhe po ashtu nuk bëri ankimime të sukseshme që të dëshmoj para faktorit ndërkombëtar se cili ishtë agresiori dhe cili është viktima. Dhe në këto raste kur nuk reagohet në kohën dhe në momentin e duhur, shpesh herë sjellin situata të përsëritura. Dhe prandaj unë besoj që në kontinuitet kjo linjë që ne po përmendim për momentin është ajo që iniciton gjithmonë të ketë pasiguri, gjithmonë të dalë në sipërfaqe se ato që ka bërë
faktori ndërkombëtar në territoret shqiptare, tani më siç duket se duan ta defokusojnë se ka qenë një gabim për arsye se është bërë investime të parësishme dhe kjo krye këput do të ketë akoma pasoja për krishterizmin në përgjithësi. Dhe kjo është ajo veshja e heshtur me cilën në Rusia, si aljate nësaj kryesor që ka pas Serbin, janë duke bërë shumë investime të mëdhaja për të defokusuar këtë situatë dhe në një pjesë të përbërjes së mundshme ka arritur që të sinoj dhe të implikoj edhe shumë qytetarë shqiptarë të cilët në kontinuitet janë duke ushqirë atë situatë, ju e patë edhe analizat e fundit ose opinionet e fundit për këmbimin e territoreve, do të shifet edhe njerë si si do t'jenë këmbimit e territoreve dhe formave të ndryshme, që kjo çështje përsëri neve shqiptarëve në kapën të papregatitur, për arsye se ne në gjitha luftrat kemi qenë viktima, sepse luftrat janë bërë në territoret tona, dhe faktikisht shumë territore ju shkëputën shqiptarëve pikërisht me iniciimin e Federatës Ruse, dhe njëjta akoma më tepër po i ngulfat çështjen shqiptare, pjesa e parë dhe pjesa e dytë, për sa i përket sigurisë nacionale dhe sigurisë kombëtare, fatkeqësisht Organizata e Kombeve të Bashkuara është institucioni më i lartë botënor që regjistron kombet, gjuhën, regjistron gjitha ato mënyrat funksionale për sa i përket legitimitetit ndërkombëtar. Fatkeqësisht shqiptarët akoma nuk janë të regjistruar, akoma nuk dinë se sa janë në botë dhe kemi një ndarje me të cilën nuk e dallojmë çështjen shqiptare dhe pozita gjeografike e tyre që jetojnë. Kret kombët i pyetim sa janë, dihet vetëm ne shqiptarët, për momentin nuk e dimë, pra si se nuk kemi edhe një mbrojtje mbar shqiptare dhe kjo mbrojtja mbar shqiptare na zbe dhe fatkeqësisht gjitha shërbimeve sekrete dhe shërbimeve të huaja në kontinuitet i ndihmojmë atyre me ose pa dashje. Pra, nuk kemi një qendër analitike mbar shqiptare e cila do dite në këto situata të mbante një qendrim edhe njëjta të tjetë e suksesshme. Zotëria Sim, kur flasim për gjeopolitika të reja, sidomos në veçantë për rajonin, shpeshherë po përmendet edhe boshti ortodoks për bërja hyrje e Greqisë, një pjesë e Maqedonisë, Serbisë, një pjesë e Bosnës dhe Malit të Zi, dhe thënë kushtimisht boshtit musliman një pjesë e Bosnës, Kosovë dhe një pjesë e Maqedonisë. Si mund të gjithë kjo të reflektohet në veçantë për Maqedoninë, kur dihet se këtu popullata është e përzier? Mirë, në rast se shojmë në rastin e treni që ishte në Kosovë, veç atyre brendimeve të jashtme që i kishte treni me parola nacionaliste, brenda në tren kishte edhe figura fetare, ortodokse të vendosura, gjë që jep sinjal dhe jep shenjë se këtu nuk është në pyetje vetëm nacionalizmi sërb, është në pyetje edhe puna e implikimit të vetë fes apo stimulimit të fes ortodokse për të ashtuar edhe më tepër nacionalizmin sërb. Në rast se i kthemi retrospektivës më hershme, do të shohim se gjitha veprimet që i kanë bërë kriminale kundër shqiptarëve sërbët, fillimisht kanë pasur betimin e priftrive. Kanë marrë miratim nga priftrit dhe thjesht mendoj se implikimi i fez në këto raste ka qenë pjesë stimuluese shtimit të nacionalizmit ortodoks ndaj shqiptarve, pse edhe ndaj muslimanve. Ka pas edhe një tendencë edhe në Maqedoni dhe vazhdon tjetë ajo tendencë në Maqedoni. Në rast se për shembull shohim vendosjen e kryqit në Vodnë. Është një mesazh që politika maqedonase ka dashur të tregojë edhe për faktorin ndërkombëtar, por edhe për botën se në këto troje dominon feja ortodokse. Tentativa e fundit ishte vendosja e kryqit në Butel. Do të thonë gjitha këto parametra tregojnë se vetëm përveç nacionalizmit ekstremizmit mendoj kombëtar është në pyetje edhe stimulimi që i bëhet kësaj pjese edhe nga kisha ortodokse edhe nga mendoj përfaqësuesit e feve ortodokse. Profesor, ju pak më parë edhe cekat se në gjithë këto konstelacionin e ri politik në Ballkan nuk duhet anë shkaluar edhe Republika e Turqisë. Ndikimi i saj, sidomos në Bosnë, Kosovë, Maqedoni, po edhe Shqipëri. Që mendon se në që drejtim do të
do të imponohet, thëmë, kushtimisht politika e Turqisë në vendet e rajonit? Shifni partner strategjik i shteteve bashkuarat Amerikës deri me rënimin e murit Berlinit, po edhe një pjesë pas rënimit murit Berlinit ka qenë Gjermania. Në kohën e tashme që po jetojmë, partner strategjik, kur flasim fjalën partner, nocionin partner, të kuptojmë se një shtet që vlen dhe që ka rëndësi të madhe gjeostrategjike, domethënë, është për shtetet bashkuara të Amerikës, është Turqia. Edhe rasti i kombinimit të diplomacisë, të raporteve të mira në këtë tre kanësh me pas peshë të vendosjes Turqia me shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Federatës Ruse, për cilë një risi të re geopolitike për, edhe për Balkanin, po edhe për lindjen e afërt. Shka do thotë se kjo pra sjell një dobi, vazhë zoti që tjetë me vlerat një menta për me rujtë paqen, për mos zjedhen konflikti në Siri, për të dominu ato projektet paqësore, dhe jo rasisht përvojat e mira të shfrytëzohen për t'i kthyer në miqësi. Neve pak për në brengos kjo puna jo në Maqedonia dhe në Kosovë, po dhe në Shqipëri, se njerëzit tonë nga njëherë po haprojnë, po zhvillojnë politikat në alta, edhe po shkëputen nga toka, dhe më thonë ku jetojnë, shka dhe thotë se neve në kërkohet, si dhe mos liderve politikë tonëve, ju kërkohet që të zhvillojnë politikat një menta, ato që i kanë të tyrat shtëpijës, që mos mira me politika më të mëdhaja, sepse nuk janë pjesë atyre politikave, aty nuk ka dilemë. Edhe ajo që është pak pengese jonja, prononcimet individuale të njerëzve për projekte shumë të mëdha. Ndaj se edhe ky projekti që u paraqet nga akademiku i nderuar zoti Recep Çosqa për ndalje territorialitet për në këmbim territorësh, nëse nuk ka dalë nga Akademia e Shkencave dhe Arteve nga një projekt i propozuar nga Akademia, atëherë nuk ka kuptim edhe të analizojmë projekte të tilla që lajmërohen atëherë nga vetë që i akademik, ku je shëndrur në individ, sepse projektet duhet me qenë institucionale. Duhet mësohemi me vepru institucionalisht, atë që tha edhe profesori, që të kemi qendra tona të cilët i analizojnë drejt situatat, edhe mos me bën gabime. Nëse e shfletojmë kushtetutën e Serbisë, në kushtetutë akoma shkruan se Kosova është pjesë e Serbisë. Por ajo më nuk është një realitet, ajo është edhe studentët sërbë, kur bojnë temat të diplomës që kanë bojnë me sistemin politik, këtë nuk e citojnë më. Se realiteti që Kosova të jetë shtetë, edhe me përkrajo shumë të madhe ndërkombëtare, e ka marrë atë jehonën e vetë institucionali, por që duhet të kultivohet, zhvillohet dhe me pas domethënie të madhe. Po edhe partneriteti historik që duhet të zhvillojmë ne me Turqien, aja duhet jetë e pandashme. Shka do thotë, se Turqia është gjigant politik, është gjigant strategjik, gjigant i sigurisë, ka do me thonje shumë të madhe. Nëse kena bo gabime gjatë historijës në shmonge nga politikat, do me thonë se mund mos t'i përmenë tash me data, që ma nashkalu lidhjen tonë të natyrshme me Turqien, tash të lidhje duhet t'i kultivojmë, t'i afrojmë në vi projekteve, institucioneve që kanë kuptim, dhe as pak nuk e dëmtojnë që është një shqiptare, dhe as pak nuk kanë të bojnë me atë lojen fetare që e zhvillon individ nga Serbia ose individ nga qarqet e ndryshme të caktume, sepse në dialogimin politik, në dialogimin me shtetet, bashkëpunimin regional, mendoj se fetë nuk janë problem. Pra marë parasysh se ato mundohen, muqit në rëndë parë, për mi keq përdor rindjet fetare, për mi keq përdor religionit, apo diçka ke tjetër. Po gjitha vlerat e fetare që paraqiten kanë një kuptim të bashkëpunimit, edhe ato mund vejen në binar më të mirë të punës tonë. Mendoj se kjo tash ka shumë domethënie për neve që mos të haprojmë me projekte individuale, edhe që të hupin edhe të dezorientojnë edhe kuptimin e njerëzve të vetë se shka po ndodhë me Kosovën. Kosova është shteti i pavarur, Kosova është shteti i pranum për 100 shtete sa, edhe tash ajo pritet që të bëhet edhe antare e kombeve të bashkume, aty është NATO, aty janë shtetet e bashkuara të Amerikës, po aty është edhe Turqia. Nëse dhe themi një mik të vërtet që e kemi, dhe më thonë është edhe Turqia, dhe ato vijat miqësore, në kontinuitet,
Pra edhe Maqedonia, edhe Maqedonët, edhe Shqiptarët, edhe të tjerët, me siguri se do t'i kultivojnë dhe këto do të kontribuojnë pak në këtë zhurmën prapo e përsëritjes që po ndodh kohën e sotme, me shëndrun projekte funksionale, më thonë, më bën gjeopolitikën, gjeopolitika e tokës. Shka do thotë se kjo tokë është vlerë e përbashkët. Dështëm ose s'dështëm, ne duhet me shku në për Serbi, për me shku në Hungari, me shku në Austri, ose dështën ata, ose nuk dështën në për Kosovë, duhet televizi me shku në detin Adriatike, në për Shqipëri, e kështu më radhë. E ato vlerat e përbashkëta, kur kanë ditë francezët edhe gjermanët që 200 vite mos ta përsërisni këtë, kjo është një citim i rregull, i kanë pasur në armiqësinë shekullore, armët më të rrezikshme i kanë prodhuar me mbyt njëri tjetrin, me shkatrur njëri tjetrin, tash janë mish më të mirë. Edhe kjo ndoshta do zhvillohet një ditë edhe në trojet tona. Zotëri Muhamet, duke patur parasysh të gjitha këto parametra të reja dhe aktualitetin në të cilin gjendet rajoni, cili është mendimi juaj, ka më dyshje, ka hamendje, Maqedonia nga po ecë, nga lindja apo perëndimi? Mund të ketë dileme edhe mund të ketë grupacione që ka në platformën e tyre lloj-lloj opsionesh. Një grupacion i tillë ishte edhe i grupacioni i kryetarit më akut. Por ajo paraqet një politik partijak, nuk është politik shtetërore. Politika shtetërore e Republikës Maqedonisë, unë flasë në cilësinë personale, por faktet janë ato, nuk ka më dyshje se Maqedonia është orientuar pro perëndimit, pro shëmbave. Flet fakti se ne kemi mbas samitit të Bukureshtit, kur presidenti Bush nuk arriti që me ndikimin e tij të ushtrojë ndikim që Maqedonia të bëhet pjesë e NATO-s, ne kemi nënshkruar marrëveshje për partneritet. Ku shëmbat e marrin si breng mes qerash, mes shumë pikave, edhe mbrojtjen e sigurisë Maqedonisë. Kështu që këtu nuk ka më dyshje, mund të ketë ambicje individuale, aq më tepër kur edhe në Maqedoni, Shqipëri, mos flasim edhe në Kosovë, ne jemi territore ku jemi shumë pro-amerikan, me përqindje, më shumë pro-amerikan se nga di shumica e shteteve tjera. Edhe këtu nuk duhet të ngatrojmë afinitetet grupore, personale, por politika shtetërore afatgjate Maqedonisë, pa më dyshje është pro-perëndimore. Profesor, po i kthemi aktualitetit në të cilën gjendet Maqedonia. Maqedonia, që nga mvecimi i saj, po kalon periudhën krizën më të thellë politike. Në këtë periudhë të krizës politike, si e vlerësoni çështjen e sigurisë në vend? Ka pasur ngacmime, ka pasur luhatje? Pikërisht është edhe këtu. Tani Maqedonia nga pavarësia deri ditës së sotme, pikërisht edhe pavarësinë e Maqedonisë, një nga iniciatorët kryesor ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ndihmuan në pavarësinë e Republikës së Maqedonisë. Mirë po, kësaj radhe Maqedonia duhet të thelloj analizat e saj, se nuk e kam atë komoditet që ka pas deri tash Maqedonia dhe gjithë ato investimet që u bën për Maqedoninë, pikërisht vetë politika e saj është e dështuar, për arsye se nuk arriti që t'i bëj këto kushtet apo kriteret që i kërkoi Bashkimi Evropian. Dhe po të bënte në një formë, në kohën dhe momentin e duhur, atë do të ishte më afër zgjidhjes se krejtësi do të kishim një situatë tjetër. Mirë po, siç duket tash ato që përmendi dhe profesori, se mënyra e komunikimit shtet dhe partit politike, këtu është e divergjenca tash mes përfaqësues ose individ caktuar, që shtetin tash duan të fusën në kthjetrat partijake dhe të anojnë në format e ndryshme, kjo që na bën edhe neve në përgjithësi të shqetësohemi, për arsye se gjitha këto zvaritjet e fundit, ju e dini se Maqedonia nuk ka, që di vite është një krizë të thellë politike, dhe pikërisht ishin të njëjtët aktor politik që shtetin e futën në një krizë të thellë, dhe tani ata nuk morën asnjë mësim për ta nxjerrë nga një situatë e tillë, për arsye se një nga situatat që do të thotë kriza politike, kriza e sigurisë dhe kriza ekonomike paralelisht e sjellin në një situatë jashtëzakonisht të vështirësuar situatën e mbrendshme. Dhe prandaj Maqedonia asnjëherë nuk ka qenë, edhe pse ka sjell shumë komode,
dhe shumë e pacip me fqinjën të saj, është sjell paralelisht shumë keq edhe me ne, edhe me vetë faktorin shqiptar, për arsye se vetë Maqedonia është e themeluar në territorin shqiptar dhe po shihni fqinjësinë e saj, asnjëra nuk e pranon as gjuhën, as ato, ndërsa nga faktori shqiptar pikërisht gjithmonë ne kemi qenë tolerues, por ai toleranca e faktorit politik shqiptar dhe vetë shtetasve të shqiptar në Maqedoni nuk është e respektuar drejt dhe mirë. Dhe kjo tolerancë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe në Maqedoni, çon në një rezultat që shqiptarët duhet të krijojnë një strategji mbar kombëtare, mbar shqiptare dhe këto situata të papritura të orientojmë opinionin dhe qytetarët dhe në emër të qytetarëve dal dikush të flasë dhe të tregoj se cila është ajo dhe si duhet të veprojmë. Është fakt që ka individ të caktuar që dalin, por këtyre individëve të caktuar u jepet mundësia që të dalin të flasin, kur nuk dalin në mënyrë publike, organet institucionale, qofshin ato presidenciale, apo ti themi dhe akademike. Është fatkeqësia më e madhe, përmenda ditë e cenjeve, ne nuk e kemi një akademi mbar shqiptar ose mbar shkencore, ti themi, edhe pas saj do të vepronin edhe nën akademit. Gjëja më pak që bëjmë investime, pikërisht bëjmë në ato që është strategjia mbar nacionale, si të fokusohemi dhe si të veprojmë. Prandaj mendoj që Maqedonia ka momentin e fundit, nuk ka shumë komoditet të sillet ndryshe si që sill deri tash, dhe sa më shpejt dhe mirë të zgjidhë të gjitha të probleme dhe formimin e qeverisë, por gjithmonë duhet të respektohet edhe ai vullneti që është i përgjithshëm dhe që është unik. Zotëria Simxher, themi se kriza politike ka ndikim të drejtë për drejtë në ekonomi, në të gjitha sferat e shoqërisë, por në veçanti, si ajo ndikon në çështjet e strukturave të sigurisë? Sigurisht, po. Faktorit ndërkombëtar në mënyrë permanente gjatë raporteve që i ka bërë për Maqedoninë ka pasur kritika të vazhdueshme sa i përket funksionalitetit të sistemit të drejtësisë dhe sistemit të prokurorisë. Ata gjatë gjithë kohës nga partitë politike që kanë menaxhuar pushtetin kanë qenë të kapura dhe gjithsesi kanë qenë të kontrolluara. Prioriteti i partisë i qeverisë së re që do të formohet së shpejti, shpresojmë, duhet të jetë reformimi i sistemit të drejtësisë, konkretisht gjykatat dhe prokuroria. Janë dy faktorë kryesorë të cilët japin shpresë opinionit dhe popullatës se do krijohet një sistem ligjor. Të parët janë prokurorët dhe të dytët janë gjykatësit. Po gjithse këto persona nuk janë neutral në veprime, nuk janë profesional në vendime, nuk bazohen në lidhje me kushtetot. Nuk kanë të ardhura të mjaftueshme, për mos me qenë prej e korrupsioneve dhe formave të ndryshme për t'i lakmuar, do kemi gjithmonë një gjithësi jo të pavarur, do kemi gjithmonë një gjithësi që nuk do të bjerë vendime gjithësore mbas ligjit dhe kushtetutës, por do kemi dirigjimi politike. Prandaj faktori ndërkombëtar gjithmonë, edhe deklaratën e djeshme ambasadori britanik, duhet të shlirohen institucionet nga dikimet politike. Kur politika ndërhyn në gjithësi, në drejtësi, atëherë kemi rastin që dënohen njerëz pa fajshëm, duke qenë të fajshëm, dhe dënohen njerëz që janë të fajshëm, duke u liruar nga fajësia. Thjesht ndërhyrja e politikës duhet politika duhet të heqë dorë nga çështja e sigurisë. Organet e sigurisë prioritet kanë stabilitetin e shtetit, integritetin e shtetit dhe mbrojtjen e popullatës nga atakimet e mundshme. Se në Maqedoni është e domosdoshme që në çdo pore të sistemit të bëhet reforma, kjo nuk është e diskutueshme, por zotri Muhamet, ne po kemi probleme me formimin e qeverisë. Gjendemi në javën e fundit kur s'ka dona fati i mandatarit Nikola Gruevski për formimin, propozimin e programit dhe kabinetit të ri qeveritar. Shpresoni se ju edhe në këto ditë që kanë ngelur do të arrijet ndonjë marrëveshje mes partive politike që kanë fituar vende në përbërjen e re të parlamentit për formimin e shumicës parlamentare? Po, në politikë dhe lojnat shumëta. Edhe partitë politike natyrisht e i bëjnë edhe kombinimet prapaskene edhe me lojra. Edhe çdo kush e shef llogarinë e tij, dikush e shef para llogarinë personale, pastaj më të gjerë grupore të popullit dhe kështu me radhë. Ata që janë deklaruar se në radh parë duhet të jetë interesi qytetarëve, duhet bëjnë përpjekje, dhe bëjnë qeveri, se vetë fakte që
ish kryeministri Gruevski e ka marr mandatin, ai me siguri nuk e ka marr për loj, por ka pas të dhëna paraprake të cilat i kanë sinjalizuar se mund të bëje qeveri. Tash ato të bëja ajo do të varet për shumë rrethanash, por unë si që i ndjeki këto situata, krijohet një klimë mbështetjeve, jo me kolumnista, opinionista, të cilët nxiten prej këtu, nga Kosova, nga Shqipëria, se duhet bërë diçka, edhe gjithë opinioni është i ndarë, si në një farë stadium. Luajnë dy ekipe edhe një pjesë anon për një ekip, pjesa tjetër anon për ekipin tjetër. Ne nuk duhet këtë problem të shohim kështu, si popullat në stadium. Por të shohim që partit politike të gjenë zgjidhje dhe të formojnë qeveri. Me cilën do të formojnë qeveri, ajo është çështje e tyre, programit tyre, bashkëpunimit. Ne vetëm mund t'i gjykojmë, a është mirë apo është keq. Por duhet nisur nga ajo që Mogherini e ka thënë dhe Hansot e ka thënë, dhe gjithnjë është të përsëritur, qeveri me mbështetje të gjerë. Se qeveri me 61 mandate, me 65 mandate, nuk mund të funksionoj. Këtë kusht të bëje, pa marë parasysh, të dhije se kjo është punë dështuar. Por, edhe me 67-8 mandate, është një qeveri e cila do të qoje deri në zgjidhjet e ashme, një periudhë 5-6 mujshë, për të bërë një teren, për të adoptuar legislativën përkatëse, për të mbështet realisht, jo vetëm me fjalë, PSP-n, edhe të sjellin ligje që i kërkon ajo, edhe pastaj të shkohet në zgjedhje ku me siguri do të kemi mandate më bindësme. Kjo duhet bëhet, por nëse bëhet kështu në mënyrë minore, ajo do të jetë dështime dhe e pa mundshme të zgjidhet kriza, kriza do të vazhdojë, edhe të që kriza ekonomik të thellohet edhe më tepër, ajo politika është katastrofë, kështu që partit politike që kanë fituar deputet në parlamentin e kanë obligim edhe shtetror edhe kombëtar të bëjnë qeveri me mbështetje të gjerë. Profesor, a jeni ju i mendimit, a jeni optimist se deri në fund javë Maqedonia do të ketë qeveri? Së pari pa për dëshirë të shprej një opinion timin për partit politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë, se në këto zgjedhje patëm një klasi të veçantë, mendoj flasë për neve që hulumtojmë këtë dukuri, që patëm një garim shumë partijak mbrenda shqiptarë. Pra u kriju një konkurencë shumë e shëndosh për mes votës edhe faktorizim të partive politike për mes votës. Mendoj se kjo duhet njërës shumë pozitive. Kjo ka vlerë për kombin tonë, kjo ka vlerë edhe për qytetarët e Maqedonisë. Tash në këtë koalicionim të mundshëm që mund të jetë mes partive politike, edhe kjo e ka peshën e vetë, për e pas parasysh se unë në shku një marveshje mes partive politike shqiptare, që unë edhe këmë thonë edhe këtë që ata u dashtë të shkujnë pa dhe një presion, nëse pa dhe një koordinim të jashtëm po vetë si lider të partive politike, sepse kanë pas kuptim. Janë faktor, janë faktorizu me vota, ato vota që i kemi ne, nëse kemi morë ma pak deputet, prap nuk është kjo gara shumë partijake problem. Është problem se s'kemi votus, se votus të eto njëtojnë jashtë. Qëka do thotë njësia zgjedhore 6, për i ka vjen profi Mohamed Edin, se 22% shqiptarve kanë dalë me votu, ndërsa 75% kanë dalë në 30% të Maqedonve. Edhe kjo duhet të ulumtohet, sepse nuk i kemi ne votus të tonë, dërsa garimi ka paraqit një vlerë. Edhe në këtë garim, tash shifet për mes marveshjes edhe pozicionimi ma i qartë në koalicionim. A do tjetë me vëmëronë, a do tjetë me socialdemokratët, a do tjetë një koalicioni zgjerum për një kodë saktume. Ajo në këtë qështje që neve tash manë nuk në banë të jemi pa projekt edhe me projekt individual, po kemi një projekt ma shumë partive politike që e ka nënshku një marveshje. Edhe e marveshje i ka arsyet, është, si me thonë, me kërkesat arsyshme, që nuk ka diçka që është e pasbatushme, edhe thash, mbetet edhe
kryetari i VMRO-s, pa edhe i socialdemokratëve të mendojnë më mirë për një stabilitet qëndrushëm Maqedonisë të llogaritë në votat e faktorizuar me partive politike shqiptare, sepse partneriteti përmes votës e ka kuptimin e vet. Mendoj se edhe kjo e jep atë kuptimin për krijimin e qeverisë së re, ndoshta jo për një kohë caktuar, por mund të jetë ndoshta edhe me një afat më të gjatë, nëse funksionojnë mirë edhe lëshojnë politikën përmes projekteve dhe i shmangën këtyre dukurive që e përmendëm negative të partizimit të shtetit ose të kopjes së shtetit, po të funksionojnë ligji. Edhe konsenzusi përbashkët i këtyre që po bisedojnë duhet të jetë për me kthye në gjendje të sigurt me funksionon ligji. Profesor, a mendoni se kushtet të cilat i ka parashtruar Bashkimi Demokratik për Integrim janë të kafshme për VMRO DPMNE-n, duan ato të pranohen amblok, apo mund të jenë edhe të pjesërishme? Nëse analizojmë, dhe me thonë, gjendje faktike të qytetarëve shqiptarë dhe të përfaqësuesve të tyre, tani më ekziston një, ti themi, mendim pro dhe kontra e qeverisjes me VMRO-n apo jo, a do t'i mbetet kohës dhe të përzgjedhin ata që janë të thirrur në aspektin juridik, shtetëror dhe kushtetues që të veprojnë. Por unë besoj që situatë shumë është e palakmuar për përfaqësuesit politik shqiptar, se nga do ta anojnë dhe çfarë do të vendosin dhe si të veprojnë. E tash kemi ditë tabore, nëse analizojmë taborin e VMRO-s, ajo ka qëndrim edhe sot e kësaj dite jashtëzakonisht, më thonë, të paluhatshme në kërkesat e shqiptarëve, dhe dita faktori politik shqiptar me vetë, ti themi, minimizimin atyre kërkesave që shëndrojnë në ditë tre apo kështu me radhë, nuk shoh ndonjë seriozitet fuqishëm për interesat e shqiptarëve, për arsye se deri sot nuk kanë punuar grupet punuese që do të bindin pro dhe kontra, sepse mbas grupeve punuese do të kish debat i hapur, që edhe ne do të merrim pjesë, cilët do të ishin interesi i përgjithshëm, ato që tha dhe profesori. Ne gjithmonë kemi qenë tolerant, mbas një toleranca nuk është e kthyer në interesin tonë, por gjithmonë e keq përdorur. Dhe kam dyshimin që edhe kësaj radhe toleranca e shqiptarëve, eventualisht që do të ndodhë, kam shumë dilema se mund të keq përdoret dhe do të sjellë një zemrim tek qytetarët shqiptarë dhe nuk do të jetë lajm shumë i mirë nëse do të ketë ndryshime që kanë votuar qytetarët shqiptarë për ndryshime të mundshme. Do të rastim, si është mendimi juaj se është kjo një mekanizëm lehtësues për Bashkimin Demokratik për intrigim që doli me kërkesa para opinionit për të hyrë në qeveri, apo është një mekanizëm që li pengon hyrjen e saj në qeverinë e ardhshme? Në fakt, nëse analizohet pjesa e asaj se shqiptarët me këtë do të bën koalicion Bashkimi Demokratik për Integrim, është e qartë vetë fakti që ato i dhanë për kraje me aq vota sa i dhanë LSTM-s, kuptohet që janë për të bërë koalicion me Partinë Socialiste, LSTM faktikisht. Tani problemi që ndron këtu, kërkesat të cilët i bëri BDI-ja, një ishte gjua shqive zyrtare dhe vazhdimi i mandatit PSP-s, që për mua realisht nuk është problema e që do vazhdojt mandati PSP-s, problemi tjetër është të formohet gjykata speciale, sepse ne edhim si jurist, si njës që njojmë rëthanët, prokuroria speciale ngrit akpadi, gjykata merë vendime për shqiptimin e dënimeve, dhe veç asaj do të formohet edhe gjykat speciale. Ne mund të vazhdojmë mandatin e PSP-s, dhe ajo mund të bëhet. Në gjithat, pos kemi një gjykat speciale, një gjykat pa anshme, një gjykat që dhe marë vendime profesionale, dhe se që është do zhagitën. Vëmëroja tani ka një qëndrim publik kundër kërkesave të BDI-s. Thjesht nuk pranon gjonë zyrtare në tërë teritorin e Republikës Maqedonisë dhe nuk pranon në vazhdimin e mandatit PSP-s. Mirë po shqetësus është edhe pjesa tjetër, heshtja e LSDM-s. Heshtja e një LSDM-je e cila në fushat parazgjedhore ishte shumë fleksibile. Qasim në faqe për ndërpej LSDM-ja zyrtarisht është prononcuar se për kërkesat për e BDI-s do të delë në opinion pasi do të merë mandatin për formimin e qeverisë. Dhe sa deri në periudhën 29 janar, ata nuk do të prononcohen zyrtarisht. Po mirë, thamë. Është është edhe kjo një prej lojave që... Jo, është nësë më lejo. Po, tjetë. Kjo që bëjnë zhurëm partijit politike Maqedonas edhe një pjesë opinionit tonë, nuk ka të bëjë me realitetin e deklaratës. Në deklaratë, që është reduktuar për 7 pika, vjenë bërë 4 pika,
askund nuk shkruan se ne kërkojmë gjuhë zyrtare shqipen tër territor. Sepse definicioni është kështu. Në territorin e Republikës Maqedonisë, gjuha maqedonase dhe alfabeti cirilik janë është gjuhë zyrtare edhe në komunikim ndërkombëtar. Formulimi që kemi tash është një shkallë më tepër. Edhe na prej gjuhën e 20%-shit e ngrejmë në gjuhë shqipe. Kjo është cilësia, kjo është kualiteti. Do të tash e bëjmë një përpërgatitje për komp konstitutiv. Se kemi gjuhë maqedonase edhe gjuhë e 20%-shit, ku edhe ai tjetri del thot edhe unë jam 20% edhe do bëhet nëse dikush edhe dikush tjetër, se nuk ka tapi e jo në 20%-shit. Ata është tapi, se bëhet gjuha shqipe. Edhe ky formulim është marrë prej kushtetutës Kosovës, ku thua se gjuha shqipe dhe gjuha sërbe janë gjuhë zyrtare në Republikën e Kosovës. Ndërsa, këtu në amandmanin 5 dhe në marrëveshjen e orës e kemi sakt në tërë teritorin e Republikës Maqedonisë, që në këtë mungon ajo në tërë teritorin, do të thotë gjuha shqipe bëhet gjuhë zyrtare, por jo këta si e stërmadhojnë. Edhe Zaevi nuk ka thënë se unë siguroj gjuhë zyrtare shqipe, e kam shikuar me vëmendje unë. Ai thotë, në strumicën time, ku 95% jetojnë maqedonas, 2-3% turqë, 1% shqiptar, nuk më pengon nëse dikush për këtyre komuniteteve, se neve në kanë shtinë komunitete, pjesë e popullit, flet në gjuhën, e përdorën gjuhën, a nuk me vëmendje duhet të shqirtëm të punët. Edhe kjo ka basë në amandmanin 5, ko thuhet se në komunat, ku populata nuk është 20%. Atëhere, thot, varet prej komunës, a do të mundësoje komuniteteve përdorimin e gjuhës apo jo. Për shembull, mund të ketë 2% shqiptarë në Stromicë ose 5% turqë, edhe komuna bie vendim, thot, edhe këta, jo 20%, edhe këta kanë të drejtë që ato tjere të përdorin. Po, deshe të shtorin këtë drejtë. Vetëm një përcim të bëj, pse është, jo vetëm ligji gjuhës, por edhe shumë ligjet e tjera, është një problem esencial. E para shkillet e parimit territorialitetit, përësësia se gjitha ligjet që silën në një teritor të caktuar. Tu në këtë rast, parimit territorialitetit në kupton në gjithë teritorin e shtetit. Dhe këtu pjesa dytë që është, ne nuk kemi, ne flasim gjuhën shqipe, edhe në Gjermani po të shkojmë. Dhe çështja e gjuhës është e drejtë natyrore. Por ne kemi një problem esencial. Pra, ne jemi të interesuar që shteti të shkruaj gjuhën shqipe, të komunikojmë me qytetarët në gjuhën shqipe. Nuk është më rëndësishme se do të flitet në Strumicë gjuhë shqipe apo jo. Po kur shkoj shqiptarin në Strumicë ta bëj një biznes caktuar, na fat për 6 mujor, ai dokumentet për kaçë duhet i marr në gjuhën shqipe. Por, si që është pasaporta, dhe këtu është problemi, ne nuk kemi nevojë të flasim. Ne flasim se është drejt natyrore, por ne ta shkruajmë duan që. Po pra, ne ka thënë, unë nuk më pengon ta flasim. Ta flas. Po të flasim është tjetër, ja sigurisht ndodhi atë deputeti ka drejt të flas, por nuk ka të drejtë të drejtohet. Të flasish është tjetër, të shkruash është tjetër. Dhe në këtë rast neve këtu kemi një problem shumë kapital. Unë desh të thon pozicionin e atij. Po, dakor, pra atë ka fjalë. Po është problemi se këtu është e ngatruar e drejta autoktone me të drejtat minoritare. Dhe këtu është problem për gjitha ligjet, nuk është problemi vetëm ligjit gjuhëve. Ne jemi këtu popull autokton dhe flasim për të drejta autoktone. E tash ligji nga drejta autoktone në ka bërë drejta minoritare, si kur të jetëm dhe në kinë. Dhe këtu është problemi që me drejtë shqiptarët shqetësohen dhe kjo gjuha është bërë më monotoni dhe ta diskutojmë. Kjo duhet zgjidhet një herë për gjithmonë dhe kaq. Të shkruan në gjuhë shqipe. As kushtetuta nuk e ndalën gjuhën shqipe, as ligje nuk e ndalën gjuhën shqipe. Por për shqiptarët të kërkohet një llogari. E VN-ja mbledh gjitha targat nga qytetarët shqiptar. Një shkron gjuhë shqipe nuk e ka. Kompanitë private. Deri sot asnjë person nuk ka dhënë llogari dhe nuk është sankcionuar. Ne për gjuhën shqipe duhet ngrejmë nivelin e sankcionimit. Kush janë ato njerëz që kanë përdorur gjuhën shqipe? Edhe në nivel komunal, por edhe në nivel republikan. Kjo është problemi. Ne flasim në deklaratë.
Edhe në marrëveshjen e Orit flasim për drejta minoritare. Po këto është problemi. Lemos shkoni ju ke edhe në ia. Policia është. Mora vetëm. Jo, malo më drastike. Kemi bankat, kemi policia është në shërbim të popullit. Në mes të tovës policia këtu i shkruan policia edhe anglisht. Të tovë, edhe gjykatat. Nuk janë anglezët aty. Që këtu për këtu të njësë. Edhe gjykatat janë njëtin problemet. Gjykatat, gjykime, bankat, po. Gjitha bankat ka, një shkronjë nuk i kemi gjuhë shqipe. Kush e të njësë? Pra, se për këtë mbroqës dhe shkrimit të gjuhë shqipe, do të vetë në funksion sankcionimi i saj, cilat janë ato institucionet dhe individ që shkelin. Me sigurisë se po. Do probleme esenciale. Ka shumë punë për të bërë. Por është edhe evidente që bisedimet shkojnë me një ngërç, bisedimet nuk janë as pak të lehta. Të riasim ju me një shkrim, keni thënë se Maqedonia që nga pavarësia si shtet i vogël me telashe të mëdha. Dhe çdo herë kur në këso raste ka mosmarrveshje të mëdha, gjë nuk ka munguar ndihma e faktorit ndërkombëtar. Por këtë rast sikurse ata janë pak të tërhequr. Po sigurisht, ata mos ta them janë lodhur nga kjo situatë, po kanë rënë me një situatë palakmueshme, sepse realisht ato nuk mund bëjnë imponime direkte se kush me këtë bëj koalicion. Ato mjaftojnë të shprehin simpatitë e tyre, të shprehin propozimet e tyre sa i përket formimit të qeverisë së re. Tani LSD-ja realisht ka pas një politikë, sidomos fushat parazgjedhore, pak më fleksibile. Pak ne, në mbetet të shpresojmë se deri me 29 janar bashkëbiseduesit do të gjenë gjuhë të përbashkët, do të formohet qeveria dhe Maqedonia do të fillon të hapron në rrugën për daljen nga kjo krizë e thellë politike. Më më mbetet vetëm të ju falemderoj që ishit të pjesëmarrës në panelin e argument. Faleminderit juve që shkues të nderuar, ndoqët argument, ju lë takimin e radhës të martën e ardhshme me kolegën Merita Gashi. Miru pafshin.